E, sa kohë ke që vuan? Uf, Allah e që një po të qafë. Wow, hajde, hajde, urdhë, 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 hajde. Hajde. Avash, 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 avash. Hajde. Po më vjen sa kollë. Ama se bëjt, mane. Ma e bojë tu, vetëm vetëm jo tha si je, do vetëm tri shkaja, kaq, këtë dhe se bërë. Tani do bëjmë aty rrimu, je? Aty, ja, kaq. Hajde, ose i gjithë së bëjmë, së bërë. Ok, ja, tani do më shtrirë, kaq, kaq. Rrija që aty, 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 aty. Aty, maroj. That's it, that's it. That's it. That's it. Shtrirë, shtrirë. Shtrirë, marum, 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 marum. Shtrirë, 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 shtrirë. Si je sot se mashallah, mashallah, ja të keqen e vallë, se disa më thanë, kanë thënë shumë shqiptarë që prite, prite, po erdhi për dytën herë. Jo për dytën herë, po vjen për tretën herë, s'ka problem fare. I bëm një super punë. I bëjmë një seancë tjetër tani dhe do ndihesh akoma më mirë. Të se më ke shliru shumë. Aha. Besë se më ke po djallë të rritën. Hajde, të bëjmë dhe një tjetër, dhe një tjetër, të bëjmë dhe një 10 vjeçar më të ri. Hajde. Ishte keq herën e parë. Jo, nuk është është. Edhe, look, Na tani sa ka, bëjmë një punë të mirë tani për dytën herë. Sa dy ditë ka, para dy ditë, sa ishte? Para dy ditë. Ke. Para dy ditës na erdhi, na erdhi keq fare, tani bëjmë një super punë të mirë. Unë kesh të ta që një bete se si shkova në shtëpi, u shlirova pak e një valle, se nëse jo. Por iku nga këtu aty shtëpi punë dhe një valle. Ha që mirë mirë. Se kanë shumë komentuar shqiptarët që ky s'vjen më, u ju fut frika, u bën artikin me vrap. Ja, unë po unë me të sprita me ortët. Ul, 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 Më kesh shliru shumë, aj. E, bo, e di se si punoj, po, s'ka gale, kush, se gjithë janë mjeshtra në tele me qyre, gjëra, gjithë i din të gjitha gjërat. S'ka gale, s'ka gale. Kush ka nevojë e di se si punoj unë. E, tani po, e ndjej komplet çdo gjë të lehtë, komplet. Ishe, A fakën i kesh. a, ja. Ja, me të vërtet. Je liruar. Fakën, edhe të kushëre, Po? edhe në Shqipëri, kur shkon mëse ne? Nuk shkoj për punë. Se ta din shqiptarët se unë jam në Irlandë dhe punoj këtu, po shkoj në Shqipëri, shkoj vetëm për pushime. Por do shkoj në Shqipëri një ditë, do bëj një organizim për gjithë shqiptarët edhe do ta vë në social media që unë po vi në Finlandë, që kush ka dëshirë të bëjë një seancë me mua, mund ta bëj kur duhet. E për besë se ne, Ah, je. Do i lajmëroj vetë, do bëj një organizim. jo. Ku kishe shansë të bëja këtë unë ty herën e parë? Si kishe shansë fare? Më kesh. Mbylli bryet lë? Aty, po. There you go. Okay, that's the one. Ai, ai, ai. Me fytyrë poshtë, lutem. Më kesh këm në komente që kështë Po, ko ka të fonë, i lexove komentet. Ata do të shkruajnë prapë. Inshallah ta shikojnë një herë, ata që nuk e besojnë që do vije mbrapsht, që do vije me këmbë dhe me kështu e. Se unë e di se çfarë bëj. Bëj një seancë tjetër dhe ka s'ka nevojë më. Bëj, mbyll pak, bëj pak. There you go. Lëje këmbën, lutem. Lëje, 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 lëje. That's it. That's it. There you go. Lëje këmbën, lutem. Ko. I hapi këmbën, lutem. Shtyj fort lart. Shtyj lart, lart, fort. Ngri, ngri. Hop, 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 hop. That's it. Okej, bëj një çik qafën, lutem, hajde zemër. That's it, that's it. Kthe me një anë, lutem. Okej, aty jo vetëm me një anë, me një anë, kthe me një anë. Po, po. Ma, kryse kisha? Pas e rrulloj me, mbarë bërë këtu. Ma kisha tu, bash, bash, po. There you go. Na, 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 Nice, na, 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 Ana tjetër? Ishin bashkë në avi? Ha? Ishin bashkë në avi? Sa ka bëjt? Me, me, kurrës të lutem? Ma dorë këtu. Ma, ma, My fort, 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 fort. There you go, there you go. Master one, master, master one. Mm, aye. Aye. Mm, That's the one. Wow. Mm, That's the one. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Okej, do jetë trejnë të mija. Uli pak duart lutem në bel. Uli, uli duart poshtë, poshtë, atë, aty. Po të poshtë? Belevojnë, mos e kërësha. Zhyn. That's the one. Bravo. Edhe bëj një fu, herën e parë nuk e kishim, kështu ja ishte keq fare. Jo. Ai do bëj një një factory reset e kënda. Jo, për besë se me... Ne, ne, ule, ule, poshtë, ule poshtë. Ule, atë, atë, atë. Ane. Oh! It's a different story, so. Ngriu kjo. Opa, një të një. Okay. Shtëri dhe shpallët e Richardit? Ne, kokën, të kokën. Poshtë, poshtë, ule, ule. Aty, aty. Ah, ja. Po, shumë se. Fije, se cili je. Ah. Atë je me telefoni rasa, se ne me pasaj. Ah, di. Jo, për besë. Ngriu kem, ngriu kem. Kështu shpall, kurrezi. Jo, jo. Ishe fenomen më vorës. Jo se do ta dish shqiptar, se me kam me shqiptar, po nuk e di pse kam, nuk nuk kam me kam për mirë kam, po ti ti mus, jo ti mus mendje, po ti them që si ishe kur erdhe herën e parë? E, se se ne... Ishe mos vetë, ato shef se as nuk kem për fakt të orës, as nuk të kum njoft, as hiq. E, se ne ne thonë njerëzit jam mashtrus, i vjet njerëzit, kanë njerëzit halli gjetën kurrize dhe vinë këtu thotë jam çyr. Unë nuk vjet njeri, njerëzit vinë ka halli, unë bëj maksimumin që të ndihmoj. Po, se se ne... Më shëqyr që të pasëm që të me lamë për kanë. A, më bëhet qefi që e mirë dhe do të kështu, okay? Ah, i bëmi super punë. O, Faleminderit e vlla për këtë. Tani Shërim, herë shërim, herë tjetër për qef, okay? A, po, okidoki. Hajde. Ja. Tonga. Tek.